Dy javë pasi lindi para kohe foshnjën e saj, nëna e re nuk i mbijetoi koronavirusit. Sidorela Koça, 22 vjeçë nga Korça, e cila ishte në intubim prej më shumë se 3 javësh tek Shefqet Ndroqi, ka nduruar jetë. Mjekët thonë se gjendja e fëmijës është stabilizuar, por nuk mundën të bënin dot asgjë për gruan e re. Ky është rasti I tretë I nënave të reja që humbën jetën pasi lindën foshnjën e tyre. COVID-19 I ka marrë jetën edhe koordinatorit për fushatën e LSI, Eno Laço. Kryetarja e LSI-s, Monika Kryemadhi, ka zbuluar mesazhin në fundit që Laço I kishte dërguar për zgjedhjet e 25 prillit. Ajo e përshkruan Enon si një njeri shumë të mirë që do I mungojë LSI-s. Mona si je, fëmijët si janë, unë kam ardhur dhe më ke deri në fund të fushatës. Ky ishte mesazh yt para 30 ditësh, kur më the se ishe kthyer nga Gjermania. Të duam Eno jon, do të na mungosh me shakat e tua. Bujar Mema, 49 vjeç, polic patrulle në Fier, për 6 ditësh I shtruar në një nga spitalet Covid në Tiranë, humbi betejën me virusin mbrëmjen e kaluar. Fatkeqësisht referuar shifrave të Ministrisë së Shëndetësisë, situata nuk është në përmirësim. Qarku me rastet më të larta pozitive me Covid është Tirana.